Falenderoj shumë për prezencën. Okej, okay, unë dua të them diçka që e gjithë procedura që ndodhi me zotin Berisha, po edhe me zotin Maltezi dhe me zotin Bektashi, mund mos ndodhte ditën e shtunë, natën në një far kuptimi gati-gati pa kuiskinge. Në mos gaboj ndodhi. Mund të bëj edhe sot gjatë ditës se nuk ishte vetëm nëse ka pasur informacion që ishte edhe në Rinas, faktikisht ishte në Rinas, do të thotë se ka pasur informacion sepse kanë përshtypjen që agjentët e BKD-s e kanë patur në monitorim zotin Maltezi, dhe mund të kenë patur sinjalizimet e veta që ndoshta ai mund të ketë patur rrezik shpëri për t'u larguar nga vendi. Në qoftë se ka qenë ky shkaku, por mënyra se si u bë natën, fundjavë, s'kishte arsye për të ndodhur e gjithë kjo historia dhe mund ndodhte ditën për diell sot e hënë dhe mund bëj të paktën mua vetë vetë. Sirret me telefonatën e vetë vetë. Mua më la një shije shumë të keqe kjo pjesa. Mirë, pra po themi tani faktikisht ishte në Rinas, ndoshta jep ato idenë parë që vetë kodin për bjet biletave. Dhe dyta mua nuk më gëzon fare fakti nëse shkojnë njerëz në burg. Pra duhet ta shfrym këtë idenë e Exaltimit kur shohim që dënohen njerëz në burg, sepse boll ka par urdhro, i bëre mbyllet mirë pozitiv. Boll ka par ky popull. Po jo, ta ka një problem që të paragjykojnë dhe pastaj kuptojnë që nuk kanë qenë un jam racional dhe jam i ftohtë natë. Mua s'më intereson as Edi Rama, as Sali Berisha, mua më intereson e vërteta. Dhe për mua kam objektivisht ju jeni në pozicionin e që keni politik. Mua s'më intereson ky pozicion politik, asaj nëse Rama ta thash dhe njëherë ka përgjegjësi, Rama të shkoj i pari në kokrë të burgut bashkë me shtuvarinë vetë që kanë qeveri. I pari, madje para Berishës. Publikisht më qartë se ka. Faleminderit Denis. Unë kam qenë i pari dhe i fundit që kam pyetur Edi Ramën live, a shkon ti dot pas skandalit me Gunnigle në Amerikë? Dhe u habit se ngjeri pa fjalë. Unë, jo ju. Ju personalisht, ju të opozitë. Po pra, kur i paragjykoni njerëzit, duhet të jeni pak më racional. Nuk kemi paragjykuar, ke gabim. Sa po më ketë paragjykuar gjatë ditë emisioni. Po mirë, në fund tha, mbyllë bukur, ta dha vlerësimin. Mbyllë bukur se erdhi ëmbël që mos shkoj Berisha në burg. E rëndësishme është që drejtësia shqiptare të mos bëjë hapa falso dhe opinioni publik të shpresojë që më në fund ka një drejtësi ndaj të cilës duhet të trembet gjithë kur që ka detyrë shtetërore dhe të mos abuzoj dhe të mos korruptohet, por të shërbej popullit. Që është e vërteta, shpresat janë shumë, por në hapa falso, në shkelje të kushtetutës, edhe SPAK-u edhe GKK-oja ndoshta marrin vlerësime negative, sepse nuk presin shumë. Faleminderit. Prancë, shumë faleminderit edhe për sqarimet juridike që janë pak të paqarta për qytetarët. Shumë faleminderit zoti Baçi. Po ishte shumë e qartë në fakt nga ana ndoshta zoti Baçi në rolin e deputetit, po nga ana juaj edhe Denisit ishte e interpretuar.